pasu shumë analiza që tregojnë se vetë kreu i Hamasit në Gaza, Yahya Sinwar, është në presion shumë të madh nga vetë njerëzit e tij për të arritur marrëveshje me Izraelin, sepse vështirësia që ata ndodhin është jashtëzakonisht e madhe. Pra praktikisht ata janë në një burg të hapur nga e cila nuk e kanë vështirë të dalin më tashmë nga Gaza, dhe janë goditjet e vazhdueshme dhe sulmin e vazhdueshme të Izraelit me forcat e tyre që janë paksuar në mënyrë të ndjeshme, kapacitetet ushtarake që janë paksuar në mënyrë të ndjeshme. Pra ideja e Izraelit duket se është presioni maksimum ndaj Hamasit në Gaza, deri në pikën se Hamasi nuk do ketë më mundësi tjetër veçse të dorëzohet, thuash, dhe të lirojë pengjet si pasojë vështirësive në cilat ndodhet. Mediat ndërkombëtare, vetë ndërkombëtarët, eksponentët më të rëndësishëm të politikës në botë kanë patur edhe reagime. Përpara se të kalojmë tek, më themi, reagimi i Rusisë por edhe i Turqisë i Erdoganit në lidhje me këtë sulm, kush ishte lideri politik i Hamasit? Mund të bëjmë një profil të tij, të shkuar ai tip, se ai ishte shënjestër e vetë Netanyahu? Po, ishte një profil shumë i rëndësishëm, duhet thënë. Dhe lideri politik i Hamasit në këtë rast është më ne themi lideri politik dhe lideri ushtarak, po ai që është politiku ai është lideri i vërtet i Hamasit, sepse është personi që e nxjerr Hamasin përtej Gazës. Pra bën lidhjet politike dhe ekonomike dhe financiare me botën përtej, dhe është personi kyç i kontaktit me Iranin, me Turqinë, me Katarin. Pra ishte një figurë shumë e rëndësishme në këtë këndvështrim, ishte një person që kishte shumë vite në kryet e Hamasit, kishte qenë goxha i suksesshëm, duhet thënë, sepse Hamasi në krahas si me periudhën para ti u shndrua nga një organizat, le themi, lokale deri diku në Gaza, një organizat rajonale, me sëmos e fondet të cilat u shumëfishua në krasime e qëfar kanë qënë. Kujtojmë që Hamasi merë 100 miliona euro në dolar në vit nga Katari dhe nga Irani, dhe kjo është merite personit që u vra Ismail Hanije. Pra në këtë këndështrim ishte një person i sukseshëm në punë në vend, krasime kreret e më pashën të Hamasit. Nuk ka qenë, le të themi, shënjestër deri para shtatëtorit, pra nuk ka qenë shënjestër, sepse e shikonin si më shumë si një lider politik që nuk kishte lidhje deri për drejtën pjesën ushtarake në Gaza. Por fakti që pas shtatëtorit kishin masakrën në Izrael dhe Ismail Hanije ishte një prej, le të themi, ideatorëve të saj, sigurisht se nuk bëhet asgjë nuk bëhej në Gaza apo në Gaza. Ishte kjo hakmarrje pastër? Sigurisht ishte një hakmarrje pastër. Ai ishte një prej personave që ishin organizatorët, le të themi, ideatorët asaj që ndodhi në shtatëtor. Ishte një prej atyre që e mundësuan. Ishin lidhjet e tij ekonomike, financiare me Iranin, me Katarin që e mundësuan në teren të ndodhte diçka të tillë. Pavarësisht se ai nuk ka shumë vite që nuk ndodhet në Gaza dhe nuk mund të organizonte sulmin në teren, por ishte një ideator i sulmit. Dhe nga ana tjetër për Izraelin ishte e rëndësishme të eliminojë Ismail Hanije për t'treguar Hamasit dhe kushdo tjetër që ne godasim në nivelin më të lartë të mundshëm. Pra nuk ka një vit kuqe për Izraelin, në momentin që ti prek Izraelin dhe kërcënon Izraelin, kushdo është shënjestër. Unë kam përshtypjen që vetë Ismail Hanije nuk e mendonte që mund të ishte shënjestër, sepse udhëtonte shpesh në rajon, udhëtonte në Turqi, udhëtonte në Iran, në Katar, pra lëvizte goxha shpesh, dhe zakonisht persona të tillë nuk që janë shënjestër nuk para lëvizin shpesh, sepse sot, sëmos sot në botën e teknologjisë, satelitëve, telefonave, smartphone të tjerë, nuk është kaq e lehtë të shpëtosh gjurmimit të inteligjencës vendeve të ndryshme, dhe këtë kuptim mendoj që nuk e mendonte se mund të ishte shënjestër, por edhe fakti që u godit në mes Teheranit, që supozohet ishte vendi më i sigurt që kishte, tregon që ishte një sulm i mirë menduar, i orkestruar shumë mirë. Absolutisht, edhe nëpërmjet ndihmës së shërbimeve sekrete. Ishte një sulm, u mendoj se një sulm mjeshtror, që nga ata që vetëm Izraeli zakonisht bën në raste të tilla, tregon mundësitë e Izraelit që edhe në vende që quhen vende të vështira, në gjuhën e inteligjencës, to quhen vende të vështira, hard countries në anglisht, pra, siç është Irani, Kina, Korea e Veriut dhe Rusia deri diku. Edhe sigurinë kanë më të lartë. Janë vende të vështira, sepse edhe vet popullsia aty është e vështirë të bashkunojë me një shërbim të huaj inteligjent. Pra është e vështirë të mendosh popullsinë iraniane të bashkunojë me Mossadin izraelit për të goditur një objektiv brenda Iranit. Dhe si e bën këtu tregohet pra mjeshtria e zakonshme e Izraelit që ka goditur disa herë. Para dy vitesh mos gaboj, Izraeli ka vrarë kreun në programin bërthamor iranian me një sulm që ende sot nuk është zbuluar saktësisht se si e kanë vrarë. Pra është një nivel jashtëzakonshëm organizimi nga ana e Izraelit, dhe kam përshtypjen ata që kanë dhënë është një bashkëpunim, le të themi, mënyra se si ndodh sulmi rasti të tilla mes të dhënave që vijnë nga telefonat, të dhënave që vijnë nga sateliti, po edhe nga njerëzit në teren. Dhe kam përshtypjen ata që kanë dhënë të dhëna në teren nuk e mendonin fare që po jemi të dhëna në teren për Izraelin ose për të vrarë një person në këtë rast që ishte Ismail Hanije. Thashë që nuk mendoj se nga mënyra se si ai lëvizte në rajon dhe mënyra se si sillej në publik, nuk mendoj që ai e mendonte veten si shënjestër. Pra nuk e mendonte që ishte një shënjestër e Izraelit.
Izraeli thash tregoi në këtë rast që mund godasi këdo dhe në çdo vend, pavarësisht sa i vështirë mund të jetë vendi dhe sa i rrezikshëm mund të jetë vendi, dhe është një paralajmërim për këtë tjetër në rajon. Po megjithëse po bënim një profil të liderit politik të Hamasit, kush e pason tani rrugën e tij? Hamasi ka një këshill që zgjedh kreun në këtë rast. Ka disa kandidatë që pashë mund të jenë pasuës e ti. Një për tyre ka qenë Halid Mashali, që ka qenë kreu Hamasit para Ismail Hanija. Por janë disa figura në lojë, sigurisht, që nuk janë të njohur absolutisht për